Ai thotë se në ditët e sotme nuk është duke u vlerësuar i moshuari. Vallai kurgjë veç. I kam dy na kanë nimu jashtë, në Austria, ta më kanë nimu më shumë. Na kanë majtë, edhe tash po na majnë, ta majtë. Vallai, qysh kanë qenë ju? Nuk janë. Shumë interesant pak. Ka i, ka i farë. Tu me por kanë, po lezet ka vacë, vullnet me ne me njëri tjetrin si janë. Për por që shko mirë, rrishëm, u knaqshëm. Kush këshe, prishin mirë, kishin qef me nejt, alo, tash jem në 2 orë, po shpishmëm që shkua. Valla gjithkon, jes. Që në katoni kemi atje bash, kushëri kemi, po bëjmë fjallë në me veti, për, ja, sa ka kënë jep, mjetë, vjetë. Të si janë për me ngu, si jetë. Tu kanë se punë kërkush, plesh nuk i do kërkush, gjonë si do kërkush. Si shka më dojnë ta? Po aj, pa kanë cep jo thujnë tash plejë. Nuk po dojnë, jes. S'kanë më plak ta. E ma herët qysh? Ja ma herët valla ka pas respekt plaki. Po. Më vetë i di, për babën e kom marrë në policë, e kom pas, e kom gju, e kom bajt. Po tash ja, tash... Ka ikin të rritë, kështë, pa ikin se fabrikat, qeveria nuk është në rregull, i kanë prish fabrikat, s'ka fabrika kërkun, kafe plot, banesat plot, s'ka kush punon mo, s'ka argat. Qa menon që duhet me ndërmarrë qeveria në këtë paraspekt? Pa qeveria me ku me qeli fabrik, me punësu djemë. Trica, ta tri tonë pa ikin. S'ka respekt që ndë. Djallin e fundi dje kom përcjell. Nipin. S'ka. E ty jam. E shku në kafe plot i ki. Për para ka mirë be, po ka pas fabrika. Po ty be mirë, po s'është, po çka kemi bo tash, atje ka gjojnë punë. Vizat e punës po shkojnë mirë, si gjojnë punë. Ai pa do të me punu diçka, pa do të me jetu. Nesër i bon familjen e vet, ka me marrë. A menon që nuk është mirë që po dalin jashtë? Po jo la mirë hiç është. Ti tash s'besoj që 1,5 milion popull në Kosovë. E pa jetën tonë. Qa po menon që do të... Qa ju kështë thonë të këtë rinis që po dojnë me dal jashtë? Për një bind mos me dal për me najtë Kosovë? Po tash me ku me pas punë, i pas rrogat që të mira, ata s'besoj që del, kërkush. Se mos po banesin që pakun djali, e kam nipin në Zvicër, 1400 franka, e pagun është me flajt. Ashtu djali në Austria kam, i pagun 120 mirë ka pagu për 10 vjetë. E ku? Aty çka ti dhon ti morë në pet, pak. Nuk ka rrugët që shpo mendojmë në atjes, edhe pa punu, të kishin punu të ato në qëkur atje, qëkur në Gjermani, ose në Austria, ose në Anglia, në Amerika, ku janë, nuk kish pas nevojë me dalë jashtë, kish pas po punë këtu, edhe kish më rriu pas, se ke pas një kështë. 70.